Festivali i rrugës së jugut të Bostonit. Për herë të parë shoqata Labëria në SBA u bashkua festivalit përvitshëm të rrugës në jug të Bostonit, Street Festival South Boston, duke sjellë para qindra banorëve të qytetit këngët e lashta, ISO polifonike dhe kostumet tradicionale të Labërisë. Ishte një moment i veçantë ku zëri i Labërisë, ky thesar shpirtëror i shpallur pasuri e UNESCO-s, u ngrit fuqishëm në skenën e ndërtuar nga organizatorët e këtij festivali në Boston. Krahas tyre performoi dhe grupi i Vallet Tona, ndër pjesë e katedrales ortodokse të Shën Gjergjit, kisha e fanolit, të cilët e mbushën atmosferën me ngjyrat e traditës, gjallërinë e hapave dhe valleve shqiptare. Gjithë së bashku, me krenari e dashuri për ateon, prezantuan kulturën dhe trashëgiminë e shoqatës, duke bërë pjesëmarrjen e saj. Shoqata Labëria është më domethënëse në bashkëpunim me Kishën e Fanolit në këtë festival prestigjos, me shpresën se vitin e ardhshëm kjo pjesëmarrje do të vazhdojë, do bëhet traditë, u përcoll edhe një herë mesazhi i fuqishëm i krenarisë dhe kulturës shqiptare në zemër të Bostonit.